Përshëndetje miqë dhe ju anvisa të dashura të cilat po na ndiqni në këtë mëngjes. Unë dhe Sheftiti do të jemi këtu, do ta fillojmë javën mbarë së bashku dhe le të zbulojmë recetën e ditës. Mirë mëngjes. Namaste. Namaste. Faleminderit që erdhe. Ju përshëndetje në gjuhën indianëse. Namaste. Namaste, namaste. Okej, është një recetë indiane, është një pulled curry, e cila tashmë është shumë e përhapur në për botë. E kuptova. Kudo që ka multicultural, apo popuj të ndryshëm që jetojnë në një vend të huaj, larg lindjes, janë admirues dhe janë njerëz që kërkojnë këtë recetë, pulled curry me bizele. Pulled curry me bizele. Do shoqërohet me një oriz basmati, ka është një oriz që e ka përardhin gjithashtu nga India. Ne kemi bërë oriz basmati pa fund. Kemi bërë është e vërtet. Orizin e semin, por procedura është e njëjtë. E njëjtë. Kështu që sot do ta lëmë me një anë dhe do merrem vetëm me përgatitjen e salcës dhe në pulës. Për këtë recetë na duhen 2 file të pule, 2 okra qepë të vogla. Speci është opsional, nuk kam zgjedhur një gjysmë speci, që ndoshta edhe këtë s'mund ta përdor të gjithë, për arsye se është djegës, kështu që edhe pluri i kerit është djegës. Po, e vërtet. Kam pak plur keri që do bëj marinimin e pulës. Po. Atë urdhër e grirë e bërë si gjalp. Po. Gjithashtu xhinxhë fillin. Kam kardamonin. Kardamoni është pjesë e kësaj recete. Gjethe dafine. Normalisht të gjethe dafines mund të futen fillimisht të skuqen pak dhe mund t'i grish, por unë sot të difuz vetëm si gjethe. Aromën. Një 4-5 lug salcë domate, majdanozin, bizelin, kremin pana. Kremin. Okej. Atëherë besoj se duhet të fillojmë nga puna. Unë mendoj të fillojmë nga filet e pulës që do lëm pak në marinim. Të vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të filetës në të njëjtën mënyrë. Fillojmë. Edhe pak vaj. Kripën. Pak a shumë, njësoj, e veçanta është se unë duke të jetë pak pluhur keri. Javi edhe gjyrë, edhe shije. Dhe më duhet që të mërëm pak me qepet, do presë qepën. Po. Presa më të sopa të vlogë. Gjithashtu, me që jam këtu, do bëj edhe specin nga ati. Besoj se gjysmën e specit se do përdorim se është edhe keri djegës. Okej. Tere. Besoj se çdo gjë është në rregull, gjithë herëzët e kemi këtu. Pula besoj se është në marinim tashmë. Derisa të filloj edhe ne të shkputemi të zhvendosim këtë kandi gatimit, do të jetë gati. Do të skuqim pulën, do lëmë një anë dhe do merrem me qepën dhe me erëzat, me ngritjen e salcës kur i thon. Tamam. Jo ngritjen, po salca që do t'i bashkohet pulës dhe do përfundoj me orizin basmati. Okej. Okej? Ikim. Atëre, ndezim zjarë në maksimum dhe edhim vajtë të nëzhe pak. Punoj me dorën e majtë për arsye se që të punoj me dorën e djathtë duhet të kisha kamerat këthej. Okej. Mundu të mbulosh? Po, pa tjetër. Po, me mbulosh në gabim.
Atë, unë po vazhdoj punën, ndërsa ti je e zënë me filetën e pulës, unë po vazhdoj me qepën, e zirë hopë, për të filluar të shmë salsën. Ok. Ok. Këtu do ndohet pakri. Pakrita. Dhe do afrosh buljonit, po për momentit do që të ndzeje të qepa mirë. Ok. Dhe da buljonit? Edhe pak të dëmish, mos e largo shumë. Po. Se më duhet që buljoni të limojnë në zgudit e qepës. E qepës. Ok. Në ne për 2-3 minuta, dhe sa qepa të filloj të bëhet transparente. Dhe vazhdem me zgudit e qepës. Përzim që të zbudet të krasisht qepe. Ok, unë vazhdem me hudra dhe të zbukidu. Po, hudra. Hudra është një lukë qaj, me edhe pak vaj në pluar, u kam pluar hudra. Këtë blenderi? Po. Dhe të zërfilit. Tërë dhe të zërfilit. E një të gjë, pak vaj? Gjitha shtu të zërfilit në bjore ka nëvoj për pak uj, që të është pak mëjnë nëshën, dhe pak vaj. Të me apërsh 5 djekës, si që është 5 djekës, dëshim. Po. Të ta jetë edhe të ta ndje jashtë. Vetëm të qoj atë ekstrakt e djekës që ka 5 djekës. Ok, dim dhe letëtune. Po. Të një kini dhe gram një vejle. Ndërko, unë do desha ndihmën e vitës në vegati nga rizi basmati, një pjatë gati, që ta kemi për të shërbyrë dhe për të të treguar në vitësave se si mund dali një pjatë në qalë skjerë. Dhe të shi kemi jeshillik. Shumë jeshillik. Në momentin të rrivet salca, a flori kjerit, atë e ndërshënë të gjithë. E kuptama. Nga një kapërgjusje. Ok, sa të cëmë të lutëm? Pa. Pes nuk salë të madhe. Kardamonë në qëtët dhe kërën. Kardamonë. Dhe kërën. Ingredienti i fundit, që unë asë që kam prezentuar, është diçka e ëmbël, gje e qa është? Diçka e ëmbël. Diçka e ëmbël. Pak buljon të dhe? Po. Mos është pak shiqer? Ja. Diçka e ëmbël. Pra, dhe vjen ndryshe.
U pi kafe, pas jelën kafe me dy në këto të tjilët. Saga Freda, eh? Po, po, po. Që që është një sërë, bënda, po. E me në këtë Saga Freda. Oke. Sa për të marë atë tatirë e salcës. E, një thëshë salcës që sa për hollën. Tashmë në shdojnjo është në regu, në kontrol, unë i partjale dhe pana. Kemi pana. Si në shohë shkallohaj në vërtet që shliron Kerry. Okay. Okay. Të kapëzën, këtë më duhet të eqë... Pa tjetër? Të eqë... Specin dje? Ja. Në të mëllë. Një sekund? Të dafinën. Dafinën, janë dy gjetë të dafinë që duhet të eqër? Ja, është tjetëra këtu. Duhet një këshu pëllumbar. Pa, që këtë? No? Ka qështë? Kemë këtë jetër? Pullën. E pra të shkajtë në bire, se ke kalahu në fundit. Qim nga letë aluminit. E apë në bivallë. No? Gjitha së pashka. Tere, përmë një përzirë që të inkorporohet salca dhe të gjitha një njërë. Ndërko, besoj se kemi gati dhe orizin basmatit. Po. Që si shtam, është... Shëqëru si salcës dhe i potës. Vetëm, për të shëquar është salca, po vetëm për të thënë avisave. Po. Se nuk mund të tërgëm avisa se si bëhet rizë lafë. Në është një dhe dhe një me dhe një. Ma dhje mund të eqesh një lukë ujë. Këtove? Po. Një lukë është 15 ml që nuk e dhje prave. Okej. Atëre, valimi i salcës vë, pra vloj salca, më duhet një lukë të bëj një... Pa tjetër, një provë. Testim para prak. Direkt... Të pëlqeu më ndurë. Direkt për në Mumbai. Okay. E dikë në Mumbai. Në Indi. Në kryqitet në Indis. Po, e di. Dikur, ka pas një mërë tjetër. Se mi më një rafin të mblogët. Unë shpëndohet më një dhe një dhe. Oke, atëre mund pastrosh më ndimë pak të me pastrimin e tavolinës. Dhe të bëj pjatë në gati. Unë jam gati. Oke, po të pres. Oke, erdha. Në shtoj e vetë të pak i për bërë, shumë pak. Atëre, Amvisët dashura, kjo është edhe për sot, pjesë e emisionit tonë rëzë dhe juaj, është një pulled curry me oriz basmati. Mund të zëvësohet oriz basmati me qëfar dole oriz tjetër, është në dorën në Amvisave, që të zjedhin, të bëjnë zjedhin atyre. Atere, si jeti me do? Ha? Pas këpër gati. Si gjithmon gati. Ha? Dhe fillosh e para? Pa. Fillot e i para, me gjellimi që të fillojë në dyti. Ku e gjellimi du? Mi, okej. Kam përshtimin që gjdo njëri në vëndin tim dhe ishte gjithmon gati.
Mmm, pulla. Mmm, aromat. Mmm. Është fantastike. Mmm. E, kur do të ndrosh njërën apo kolorin e buzëve, mos bëm e kapë, mos bëllu të kujgje. Ka një pjatë keri, edhe kjo. Mmm. Edhe dy ludo ajo. Them se është dhe e vështirë të gjesh ato ngjyrën e verdhë për buzët, kështu që është perfekt e keri në këtë rast. Atë, unë për i shqis, dhe... Përshëndetemi me Angisat. Mirë pafshim! Mirë pafshim nesër!